Në Tiranë janë të shumë tregtarët ambulantë të cilët improvizojnë tregje për shitjen e mallrave ushqimore, produkteve blegtorale, peshk, fruta, perime e të tjerë, buzërrugve kryesore, dytësore apo dhe në trotuare. Aty tregtohet pa kushte higjieno-sanitare, pa sigurinë minimale të pajisjeve ftose dhe ngrirëse. E të ndryshe, një mënyrë e tillë tregtimi është rrezik për shëndetin e qytetarëve, por dhe një shkak më shumë për ndotin e ambientit porrath. Vetëm karrocat na duhen edhe që shesin rrugët. Pa kushte, mbulje çmimi. Tan në do. Do të kem sa. Kam me lucin 8000 lek. Ai del në rrugë shet me 7000 lek. Më thonë që han kanar. Han peshore dhe kanë lloj mënyre. Tatime s'ka, gjona s'ka. Tregtarët e licencuar thonë se policia bashkiake në Tiranë mbetet institucioni që largon ose gjobit ata që konkurojnë në mënyrë të pandershme. Sipas tyre, në këtë drejtim duhet të reagojnë dhe institucionet e mbrojtjes së shëndetit dhe mbrojtjes së konsumatorëve.